Prania e depozitave të ujnë mbi terracat e pallateve është kthyer në rrezik të vazhdueshëm për jetën e mirë e qytetarëve, sidomos pas tërmetit të 26 nëntorit. Me kamerën tonë, ne realizuam një vëzhgim para ditën e sotme për të parë se çfarë po ndodh aktualisht në Durrës në lidhje me këtë dukuri. Numri i depozitave të ujit mbi terracat e pallateve, siç vihet re edhe nga pamjet, mbetet tepër i lartë. Megjithëse ndërtesat mund të jenë të dëmtuara nga tërmeti, asnjë mas nuk është marrë deri tani për largimin e tyre. Sipas inxhinierëve dhe specialistëve, prania e depozitave të ujit rëndon ndjeshëm terracën dhe strukturën e pallateve. Zgjidhjet nuk mungojnë, por në Durrës askush nuk i ka dhënë rëndësi këtij problemi, ndonse kanë kaluar 2 muaj nga tërmeti. Largimi i tyre nga këto sipërfaqe do të ishte një garanci e shtuar për qytetarët që jetojnë në këto pallate. Banorët e katëve të fundit duhet të përballen në mënyrë të drejtpërdrejtë me këtë problem, i cili nuk ka marrë përgjigje as nga vlerësuesit e terrenit. Për ironin të fatit, edhe në terracën e bashkisë së Durrësit është e vendosur një depozit uji. Dëshmi e indiferencës së institucionit të qeverisjes vendore në lidhje me këtë problematik, me të cilën qytetarët duhet të përballen në përditshmërinë e tyre.